Departamenti Amerikan i Shtetit ka vendosur në listën e sanksioneve në Gjat Krasniqin ish drejtorin e Departamentit të Prokurimit në Ministrinë e Tregtisë dhe Industrisë për shkak të përfshirjes në korrupsion të madh. Sipas njoftimit atij do t'i ndalohet hyrja në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kush është në Gjat Krasniqi? Biznesmeni raportohet se është në një lidhje me këngëtaren Leonora Jakupi prej 10 vitesh. Çifti kishin planifikuar të martoheshin vitin e kaluar, por ceremonia u shtyp për arsye të paqarta. Gjatë një interviste, Leonora Jakupi, pa ju referuar drejt për drejt, foli për personin që i ka vjedhur zemrën, duke thënë se e konsideron bashkëshort, duke qenë se bashkjetojnë. Për faktin se nuk ka postuar ende asnjë foto me të, Jakupi tha se përveç saj edhe partneri dëshiron të qëndrojë larg syrit medias, prandaj në rrjetet sociale nuk kanë asnjë foto apo video si çift.